Po t'lejo po po gjigju direkt, mos boksi. Shumica serbëve të Kosovës nuk e pranojnë Republikën e Kosovës. Shumica serbëve të Kosovës tashmë e kanë pranuar. Serbët në Jug e kanë pranuar Republikën e Kosovës. M'fal. Gazori. Edhe në një situatë hipotetike të rëndomt, ata veç demolohen dhe dalin në anën tjetër. Po nuk presun nga serbët që ta dojnë Kosovën. Unë presun ne ta dojnë më shumë. Pse mos me prit? Që ata me dorë. Po nuk presë t'i losë sepse ata janë të eduku me sheku. E na që shimë të eduku? Ne jemë të eduku me... Një mine për qëtër shka në evë, në apo këtë. O, dhe lo, ti vetë i konviktim e t'yne. Ne jemë të eduku... Serbia, ku kemi qena viktim t'yne, ka nështu kapitulimin në kumanohë, zoti... Pra da e kemë pakunat e sarit, me një malë të të drejta. Edhe ti e kunde pakos, apo? Jo, kur heqë, absolutisht. Unë jam që... Kosovat edhe kryminisit tashëm, qëfar do emre që të mbaj? Që ashtë më shumë me bën përshtypje emri i kryminisit tashëm, sidomos mu, Lilo, që ka ndërmarë përpjekje të qëfar dëllojshme mos flasë personale. Por, kryministri, për mendimin tem, po të kishte mbështetjen edhe opozitës, nuk e dija ka opozita dere në zonën me bështa, nuk e ka. Por po të ishim bashkë. Jo, për Ritvam, se thu që atë fjallë, Elen, se dija e kosë, ko shumë e modhe me thonë ato, mëse thuj, PDK-e asë ko asë një kompleks këtë punë, burë. Pa, adi ku shumë kërësit PDK-s, ajde ti. Ti po më drejnë më kërësit PDK-s, a? Po. Unë punoj atë u qdo ditë, që shumë... Pa, adi ku shumë, a ka, që shumë zhjetë ata? Jënë zhjetë në proces zhjetë, që të farë problemi këti, takimin, të i pasë që një mujtë ditë situatën e brëndshme në Kosovë. Kujtime ti që shtë i organizuar për të këja mëna, ti për të mësak të shumë, për të honë të këshillin drejtusë, tjetër se në shtë ajo. Ritvan, mëse... Pëti shikusit, ma shumë unë qujnë për të kësë ty. Pëti, pëti, pëti. Se haqë shpegaj e kushtrimi, kushtrimi që në. Se ku të ndishe ima për të këzone? Ma shumë shpegaj e kushtrimi. E ki, e ki me të njëftimi në për të këzone. Se, s'po du me banalizu. Po pse jet ima për të këzone, thuja? Po, në dhe qëmë, përshypja publikë. Po s'mush me thonë kështu time. Përshypja publikë është që ka avoku, e ka pozitacion vetëvendosja kunder meje. Ka mbajtur postera në konferenca shtypi. Albin Kurti me këtë Dardan Mulliqen, këtë herojnë shpetimtar të socializmit modern Kosovar. Apo këpëtën, kam bajtur agitacion. Unë për jëthom, nuk e ditë që ka dëmë për dëkëja sënë së kene politike Kosovare. Nuk jëmë të e ditë. Nuk jëmë të e ditë. Për dëkëja dërë me këthy Kosovën në kursin e soj evropian e taleoncës me Ameriken edhe në kursin e zhvillimin në cilin ka qenë. Këtë edhe në PDK-ja për Kosovën, me këthyn kursin e partneritetit me BE-n edhe me Shëbon, edhe në kursin e zhvillimit edhe me bona i sen për këtë vend. Me cilat veprime? Që të dyja i dënë PDK-ja. Me cilat veprime? Me gjitha veprimet e mëshme demokratike. Në rrugë? Po ti po... Protesta? Si ti? Ti po i tregën? Me verjes ti drejt me nevoja. Ska në guzim e bo kur gjo? Ha? Ti po teston guzimin e njerëzit PDK-s, a që është punga? Mrena AKS, mrena LDK-s, tonë ato parti që jënë hisetare të shtendërtimit Kosovës, me një farë mjëre, silën si qëqarë, karëshi si qëqarë. Ti duke, ti duke. E pëse po e bojmë Ritvan, pëse po e bojmë ashtu? Nëse e shqilja është një kurti në rëzikë komtarë, pëse dërmen, unë nuk është në rëzikë komtarë. Unë e përsho si Albin Kurti po i krytën dhe tyrat kushtetuse, si pas përshkrimi të venit ditë punës. Egzofsh Albin Kurti në Ritvan, vazhdo mbroje. Une? Po, egzofsh Albin Kurti në vazhdo mbroje. Jo, ma mbroje njështë të për të kësone. Po, mbroje në mjërë të gabu me shumë. Me mbroje në një moment që s'dush me mbroje fare. Une mbroje shtetin e Republikës. Pore s'me nështë e mbroje në Albin Kurti. Ja, së shtaj mbroje të shtetit fare. Absolutisht. Mos menoni që Kosova ka me postari... Ajo që po po në veri. Që janë akronik, ti thush të izolume, a thush mirë në veri. A o mirë në veri, a është izolume Kosova. Unë mendoj që shteti Kosovas nuk bënd ta negocioj zvatimin e ligjit në veri të shtetit. Pik. Apo edhe kur të kishë probleme dhirë këfori. Nuk bënd me negocioj. Kushe dhe ato? As një, as në veri, ku të qofshin ata. Nuk bënd zvatimin e ligjit mund negocioj. Kushtë ta që të të më negociu zbatimi i ligjit? Abdullahu pak të reagim për Berishën, Abdullahu? Jo, po e redukton të kryesia, të veprimi. Ritvan... Pa e një e mirë për dhe të Ritvan? Jo, për faton mirë, ma mirë zë të edhja faton për të kërë. Jo, anë i mirë, bre, që me në dashtu... Pretendoj, ashtu pretendoj.
nuk ka kryesi ma konstruktive dhe ma shumë aftësi që ka më ju përgjigjë në përpjestim me nevoja që i...